kemi shënuar rezultate për të cilat jemi krenar dhe ballhapur. Punësimi është më i lartë se çka qenë ndonjëherë. Kemi dy fish më shumë të rinj të punësuar në treg të punës se kur e morëm detyrën. Mbi 12.000 gra më shumë kanë vende pune përmes masave dhe mbështetjes sonë direkte. Në këtë mes ka edhe formalizim punësimit, por formalizimi ekonomisë është përpjekje vazhdueshme e qeverive dhe kur ajo ndodhë është po ashtu sukses i qeverisë. E kemi zbutur hendekun e raportit export-import, sepse kemi nëzitur dhe kemi përkrahur prodhimin vendor. Nga 1.9 sa ishte, tash është 1.6. Gjatë kësoj kohe, qarkullimi i bizneseve është rritur nga 12.5 miliard sa ishte në vitin 2019, në 19.76 miliard në vitin 2023, pra ngritje për 57%. Ka më shumë sundim të ligjit, korrupsioni po luftohet, eliminimi i tij varet nga prokuroria dhe gjyqësori. Un kam shprehur gatishmërinë time që nëse opozita dëshiron zgjedhjet e parakoshme, mund ta bëjmë me 2/3 të kuvendit shpërndarjen e kuvendit dhe të shkojmë në zgjedhje. Nëse opozita është rehat, ne jemi edhe më rehat. Pra, ne po qeverisim bare mirë dhe këto janë të arriturat. Jemi rehat në punën që bëjmë. Pra, vetëm nëse opozita do zgjedhje, ne jemi të gatshëm të ulemi e të bisedojmë për shpërndarjen e kuvendit dhe të shkojmë në zgjedhje. Por nuk ka pse të rrëzohet qeveria.